Në 8 maj, koalicioni Alianca për Qytetarin do të rezultoj fitues në zgjedhjet për pushtetin vendor. Kështu shprej kryeministri Sali Berisha gjatë prezantimit të kandidatit Kujtim Hoxha në përmet. Zoti Berisha e bazoi këtë bindje te kundërshtari i tij dobët politik, siç tha ai. Alternativa tjetër është alternativa e rrugës së vetme. Asnjë koment nuk kam, vetëm ta lëm zoti Rama në rrugën e tij të vetmisë, të mos merrem me të. E nisi me tabelën para fajn e ka Saliu. Por problemi ishte se kalonte nga fshatin fshat, qytetin qytet me Saliun përpara. Dhe hoqi, e hoqi se e din që është mbrapa, e din që s'ka shanse. Me premtimin për një infrastruktur moderne dhe bashkore për përmetin dhe zonat përreth, kryeministri Berisha garantoi se në 4 vite që vijnë, do të asfaltohet çdo rrugë dhe rrugëse këtij qyteti dhe të fshatrave përreth. 4 vite që vijnë, ne do asfaltoj çdo rrugë dhe rrugëse të këtij qyteti, çdo rrugë të këtyre fshatrave. Do përfundojmë aksin përmet Tepelen, Këlqyr, Balaban, përmet Triurat. Do investojmë në Qelsa, të ridërtojmë të gjitha shkollat që se ridërtuar gjerë sot në parametrat më moderne. Zoti Berisha u ndal dhe në projektin e Ullirit dhe më gjerë. Ai ftoi të gjithë fermerët e kësaj zone që të mbjellin drur frutor, duke cilësuar tregun e këtyre prodhimeve të sigurt në Europë. Berisha tha se qeveria do të subvencionojë çdo rrënjë të mbjellë nga fermerët e përmetit dhe të gjithë Shqipërisë.